Mblidhet Këshilli i Përgjithshëm i Bashkimit Demokratik për Integrim, Ahmeti, të respektohet marrëveshja e dy qershorit. Javën e ardhshme do të bisedohet për mediat, të martën takimi Van Vojtjes me grupet e punës. Komplikacionet rreth një kontrate për një dyshek, 80 vjeçari, përse të paguaj, s'ka marrë malli. Akulli vështirëson transportin për banorët, rrugë të rrezikshme në fshatrat malore të Tetovës. Emailet e Clintonit shpallen top sekret, 22 emailet të dërguara ishin sekrete shtetërore. 16 sirian vdesin urie në qytetin e Madajës, në Gjenev bisedime për t'i dhënë fund konfliktit. Orteku shkakton vdekjen e 5 personave, në Kanada zyrtarët paralajmërojnë për orteqe të tjera. Realiteti virtual, së shpejti për diçmërie së cilit. Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se vini në magazinën informative të orës 18:30 minuta. Këshilli i Përgjithshëm i BDI-s mbajti takim me anëtarët e kësaj partie për të shqyrtuar gjendjen aktuale dhe për të marrë vendime se si më tutje. Lideri i BDI-s Ali Ahmeti përsëriti qëndrimin se të gjitha partitë patën rënë dakord në marrëveshjen e dy qershorit që zgjedhjet në vend të mbahen më 24 prill. Organet drejtuese zyrtar të lartë BDI-s përfaqësuese anëtarë mblodhën në Shkup për shqyrtuar gjendjen e krijuar pas dështimeve të shpeshta politike për arritjen e reformave që do të krijonin kushtet e nevojshme për zgjedhjet e lira dhe demokratike. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim përsëriti qëndrimin e partisë se zgjedhjet në vend duhet mbahen me 24 prill. Sipas Ahmetit, katër partitë politike nënshkruese të marrëveshjes dy qershor rënë dakord për këtë datë. Gjithçka që është arritur me pajtueshmëri, me dakordësi të plotë mes të katër partive politike dhe komunitetit ndërkombëtar përfshir këtu edhe 24 prillin, ditën që duhet të mbahen zgjedhjet e përgjithshme të jashtëzakonshme në këtë vend. Sipas Ahmetit, kjo datë do jetë më e pranueshme për qytetarët, sepse në qershor kemi samitin e NATO-s, problem që tangon vendin është dhe çështja e emrit, kriza e refugjatëve. Ai bëri thirrje prokurorisë speciale, organeve të drejtësisë të jenë më aktiv për të vendosur në zbardhjen e të gjitha ngjarjeve. Gjithashtu kërkojmë që të gjitha ato dokumenta, falsifikuara e të përgjuara, që janë gjetur në fabrika ilegale, me seriozitet të qasen organet e shtetit, sepse ne shohim një rrezik mjaft të madh nga mundësia e keq përdorimit, falsifikimit, të montimeve të ndryshme, sepse tani më këto materiale ndodhen në duar të keqbërësve, në duar të matrapazve, në duar të njerëzve qëllim këqi, me qëllim që të kompromitojnë autoritete të ndryshme dhe në veçanti, në shënjestër është Bashkimit Demokratik për Integrim. A i kërkojnë nga gjithë partit politike në vend që të kontribojnë në instalimin e vlerëve, që të promovojnë vlerat demokratike të mirëfillta e jo, si që thonë të aji, të shajnë e të përqajnë. Në takim munguan dy deputetët e BDI-s, Ermira Mehmeti Rafizaliti, si dhe kryetari i Kërçovës Fatmir Dari. LSDM-ja pret që të tri partitë të prononcohen në lidhje me propozimin e tyre, gjegjësisht ta pranojnë propozimin e bashkësisë ndërkombëtare për mediet. VMRO-DPMN-ja vazhdon të mbetet në qëndrimin se për ta është e papranueshme çfarëdo lloj ligji për mediet nga një vend antar i Bashkimit Evropian. Valla premton zgjidhje një zhvillim i këtij ngjarjeve. Të martën do të ketë një tjetër takim të grupeve punuese me Van Hojten. LSDM e pret që tre partitë politike të prononcohen për çështjen e reformave në medje. Gjegjësisht i miratojnë vërejtjet e ndërmjetësuesit në bisedime Van Hojtes. Zëdhënësi i LSDM-s Petre Shilegov u shpreh se VMRO-DPMN-ja nuk ka vullnet ta zgjidhë këtë çështje dhe shkakton kaos sapo përmendet çështja e rregullimit të medieve. Do të presim të kthehet ndërmjetësuesi me qëllim të arrim në ndonjë marrëveshje.
Është e qartë se vëmëra do pëmëne si ngushtohet rrethi, sepse gjithmonë reagojnë kur e prekin aty ku i dhemb më shumë. E këto janë mediat. Vëmëra do pëmëne u përgjigj se do të pranoj çdo model europian që të arrijet një kompromis, duke i bërë thirrje me këtë rast ndërmjetësit Van Hojte që t'u sqarojë atyre në Bashkimin Evropian se për çfarë arsye propozimi i tyre është i papranueshëm. Bi bilo dobro gospodinat Van Hojte. Do t'ishte mirë sikur zoti Van Hojt të shkonte në Bruxelles dhe të shpjegoi se pse VMRO do PMN-ja është kundër këtij propozimi. Nuk është mirë të pranojmë eksperimente. Shoqëria Maqedonase në krahasim me shoqëritë e tjera është e lëndueshme. Akoma është duke kaluar në tranzicion. Një eksperiment i atill mund të na çojë në drejtim të gabuar. Profesoresha Snezhana Tërpevska mendon se reformat në media janë të vonuara, por thotë se sa më parë të arrihet një zgjidhje, aq më shpejt do të sigurohen kushte të barabarta për të gjithë në hapësirën mediatike. Tërpevska konsideron se medjave private nuk duhet të ndahen kur farmjetesh nga buxheti. Për këtë arsye, unë dhe shumë kolegë të mi jemi kategorikisht kundër çfarëdo ligji për reklamim qeveritar. Është shumë i qartë definicioni se çfarë është fushat me interes publik dhe prandaj fushatat e këtilla duhet të reklamohen në vëllim të kufizuar, në kurniza të arsyeshme kohore edhe atë vetëm në servisimin publik të falas. Në opinion kishte reagime nga shoqata e gazetarve. Për shoqatën e gazetarve të Maqedonisë, propozimet e VMRO do PMN-s janë të papranueshme, sidomos sa u takon redaktorve partijak në MRTV dhe rregullimit të reklamimit qeveritar. Ndërkaq që Asociacioni Maqedonas i Gazetarve, propozimet e Van Hojtes i vlensoi si cenzuruese dhe të papranueshme për kolegët e tyre. Është mirë që diplomatët europian takohen me kryeministrin e Maqedonisë, por takimet ndodhin vonë. Ky ishte një nga konkluzionet në emisionin e mbrëmshëm të televizionit 21 në Klik Plus. Mesafirët debatuan edhe për datën e zgjedhjeve, si dhe për reformat në sferën e medjeve në përputhje me marrëveshjen e Prishtinës. Takimi përfaqësuesve të Bashkimit Evropian me kryeministrin Emil Dimitriev është një përpjekje në moment të fundit që të bëhen reforma për të pasur zgjedhje kredibile. Kjo ka të bëjë me gjetjen e afateve dhe jo me probleme sistemore, deklaroi në emisionin Klik Plus Borjan Gjuzelov nga Qendra Maqedonase për Bashkëpunim Ndërkombëtar. Mendoj se këtu Bashkimi Evropian interpreton ngushtë marrëveshjen e Prishtinës, sikur dëshiron që gjërat të përfundojnë sa më shpejt, duke menduar se në këtë mënyrë më shpejt do zgjidhet kriza politike. Unë sinqerisht nuk pajtohem me këtë. Lidhur me porosinë e Eurokomisarit Johannes Hahn, ku thotë se nuk është rëndësishme se kush do të marrë pjesë në zgjedhje, por se është rëndësishme që ato të jenë cilësore, profesori universitar Nano Ruzhin tha se lideri i partisë në pushtet VMRO do PMN Nikola Gruevski e di se zgjedhjet pa opozitën do të ishin të pavlefshme. Konsideroj se ta i bët fjalë për një porosi në mënyrë që dilet nga kjo situatë e rëndë, e cila në të ardhmen mund të mos jetë e mirë. Duke folur për datën e zgjedhjeve, ish deputeti i PPD-s Ismet Ramadani tha se nuk do të duhet të lihen anash partitë sapo formuara të shqiptarëve në Maqedoni, duke pasur parasysh se BDI dhe PDSH janë nën hijen e plotë të Gruevskit. Ato janë edhe më të interesuar se Gruevski që zgjedhjet të mban me 24 prill, ndërsa Ali Ahmeti dhe BDI-ja nuk duan në maj të jenë në fushat, për shkak se në këtë muaj do bëhet një vind gjarje e Kumanovës. Nëse në Maqedoni sundon diktatur, atëherë mediat nuk do të quanin kryeministrin e deri djeshëm Gruevskin kriminel, deklaroi ish ambasadori Risto Nikolovski, duke folur për reformat e medjave të parashikuara si pas marveshës e përgjinas. Merë një gazeta, në televizion do dëgjoni se kryeministri është diktator kriminel, se nga ky shtet ka bërë një protektorat. Po të kishim diktatur, atëherë për këto fjalë të shkon koka atë ditë. Në emisionin e mbrëmshëm të Klik Plusit, tëftuarit debatuan mbi temën Prishtina dhe për afatet e reja. Kryetari i Komisionit të Financave të LSDM-s Kire Naumov, njëkohësisht edhe zëvendës ministër i Financave, e ka përsëritur qëndrimin se partia nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet e 24 prillit nëse nuk pastrohet lista zgjedhore. Naumov gjithashtu tha se sipas të dhënave, deri më 31 dhjetor të vitit 2015, Maqedonia ka borxhin më të lartë gjatë historisë, prej 4.2 miliardë eurove. Nga VMRO do PMN-ja thonë se sipas Eurostat, Maqedonia mbetet një nga vendet me më pak borxh në Evropë. LSDM-ja ka probleme kur vendi nuk është
në bosh, si kurse ka qenë gjatë kohës së tyre. LSDM-ja nuk mund të pranoj se në Maqedoni vitet e kaluara është ndërtuar në mënyrë intensive, thonë nga VMRO DPMN-ja. LSDM-ja ka probleme kur Maqedonia shkon përpara, deklarojnë nga VMRO DPMN. Kërkojmë mbështetjen nga qytetarët, nga partitë tjera opozitare dhe nga organizata gjyqëvëritare. Dhe nga të gjitha këto po marrin mbështetje dhe do të bëjmë ballë. Nuk është e mundur që në Republikën e Maqedonisë të mbahen edhe një herë zgjedhje jo të drejta, nëpërmjet të cilave Greqia do të mbajë pushtetin. Për atë, kjo nuk do të thotë vetëm mbajtje pushtetit, por para së gjithash do të thotë shpëtim nga ajo që do të oposoj, e kjo është hetimi ligjor për të gjitha krimet që ai dhe bashkëpunëtorët e tij kanë bërë. LSDM-ja sot akuzoi se treni i ri nga Kina pothuajse që 3 muaj nuk është vënë në përdorim për shkak të infrastrukturës së vjetër hekur udhore. Kryetari i Komisionit Partiak për Transport dhe Lidhje, Blagoja Boçvarski, deklaroi se sipas informatave që i posedojnë, treni i ri nuk mund të vihet në përdorim për shkak të tronditjeve dhe vibrimeve nga infrastruktura e vjetëruar. Sipas LSDM-s, i gjithë rrjeti i hekur udhor në vend është në gjendje të keqe, ndërsa pushteti në periudhën e kaluar fare s'ka investuar në këtë pjesë. Reaguan nga partia në pushtet, prej nga thonë se LSDM-ja jo vetëm kur s'ka ndërtuar asnjë hekurudh, por ajo i ka larguar nga puna me qindra punëtorë të hekurudhës dhe nuk ka ngulur asnjë gosht. Blerja e trenave të rinj në kohën e LSDM-s, thonë nga VMRO DPMN-ja, i takon zhanrit fantastiko shkencor. Prandaj LSDM-ja nuk i ka njohjet elementare nga kjo temë dhe ka paniku kur në Maqedoni investohen miliona euro për rekonstruimin e stacioneve hekurudhore. Në botën virtuale të Gruevskit, Maqedonia do të duhet të kishte 6 trena të rinj, por edhe infrastrukturë të rinovuar. Në realitet, ka hekurudha të vjetëruara dhe të pasigurta. Mungojnë trenat në hekurudha, ndërsa aty ku janë ato, vënojnë me orë të tëra dhe qytetarët ngrihen, sepse brenda mungon ngroja. Në vitin 2005, në hekurudhat e Maqedonisë ka pasur gjithsej 39 garnitura dhe lokomotiva udhëtarësh. Sot ka vetëm 11. Në mungesë të lokomotivave, në qarkullim lëshojnë 3 lokomotiva manovruese, lëvizin e relacion, ndërsa funksioni tyre është vetëm për në stacion. Migrantët nuk janë vetëm numër, për këtë temë u diskutua sot në një debat publik në Kumanov. Pjesëmarrësit shprehën frikë se në rast të mbylljes së kufive nga Bashkimi Evropian, Maqedonia nuk do të jetë e gatshme të pranojë emigrant për një afat më të gjatë. Maqedonia nuk është e përgatitur për të pranuar refugjatët, pasi që me kushtet e kampave që ka, mund të shërbej vetëm si një korridor drejt Evropës. Ky është opinioni debatuesve në diskutimin e sotëm. Aktivisti Kastriot Rexhepin nga shoqata Nun thotë se kampet janë të rregulluara për të mbajtur refugjatët për një periudhë të caktuar. Dhe kurdo herë që ndodh që ata të mbeten më gjatë, krijohet një panik si te refugjatët ashtu edhe tek mirëmbajtësit e kampave. Ndodh që për periudha të caktuara kufiri të mbyllet, për shkak të koordinimeve me shtete tjera, që gjithashtu i mbyllin, kështu që emigrantët duhet të rrinë periudha më të gjata në kampe. Kjo gjë sjell vështirësi si për të shërbyer ata, gjithashtu sjell edhe një pasiguri tek ata se a do të mund të vazhdojnë rrugëtimin e tyre apo do të mbesin aty. Vladimir Pivarov thotë se Bashkimi Evropian duhet të marrë vendime të shpejta dhe precize, dhe Maqedonia si shtet kandidat duhet të realizojë këto kërkesa. Ndërsa thekson se Maqedonia është para një testi të vërtet me sfidat me të cilat po ballafaqohet. Problem serios do tjetë sigur ky numër tjetë më i madhë në Republikën e Maqedonisë. Nëse kjo ndodhë, Maqedonia dhe duhet të bëjë një projektim. Besoj që shërbimet e caktuara punojnë në drejtim. Se sa do të këtë mundësi dhe kapacitet të kujdeset me të vërtet për këta refugjatë. Në debat u përfshin edhe pjesëmarrës të medjeve, të cilët kanë ndjekur çështjen e refugjatëve. Disa nga ata mendojnë se vendi nuk ishte i përgatitur për të ballafaquar me krizën e refugjatëve kur kriza filloi para disa viteve. Në stacionin hekurudhor të Demir Kapis, mbrëmë është sulmuar dhe plaçkitur një irakian 26 vjeçar.
Ai është sulmuar prej disa personave të panjohur, të cilët i kanë marrë një celular dhe 50 euro. Incidenti ka ndodhur rreth orës së 23, kur fizikisht me grushta e shqelma e kanë sulmuar personin me inicialet KF, derisa ka qenë duke fjetur. Policia sot informoi se në prani të prindit është marrë në pyetje një person i moshës së 16 vjeçe, për të cilin dyshohet se është i përfshirë në këtë ngjarje. Policia thotë se po punohet në zbulime edhe të personave të tjerë që eventualisht mund të jenë përfshirë në këtë incident. Në 24 orët e fundit janë lëshuar vërtetime për 2292 emigrant pas kërkesës atyre që të njëhet e drejta e azilit. Prej tyre 927 janë fëmijë të shoqëruar nga mbajtësi i vërtetimit. Numri më i madh i tyre janë shtetas të Sirisë, 1243, pastaj nga Afganistani dhe Iraku. Në sektorin për azil nuk janë dorëzuar kërkesa për njohjen e të drejtës së azilit në bazë të vërtetimit paraprak. Komunikacioni në kalimet kufitare me Gjitliniki dhe Dorian Dojrani sot ishte i bllokuar disa orë për shkak të grevës së bujqve të cilët kanë vendosur makinerinë në afërsi të kufirit. Komunikacioni ishte i bllokuar prej orës së 11 deri në orën 13, ndërsa sipas informatave të Automoto Lidhjes së Maqedonisë, këto kalime kufitare përsëri do të bllokohen prej orës 18 deri në orën 20. Ky është bllokimi i dytë i komunikacionit ndërkufitar që e bëjnë bujqët grek në ditët e fundit. Më 26 janar ata me traktor dhe makineri të ndryshme bujqësore, përveç me Gjitlisë Niki, ata e bllokuan tërësisht edhe kalimin kufitar Bogorodic-Evzoni. Për familjen Iseni nga Tetova, dy vitet e fundit janë shëndruar në makth për shkak se vajza e tyre e vogël, kur ishte vetëm 6 muajshe, u diagnostikua me një sëmundje mjekimi për të cilën kushton pothuajse 300 euro çdo muaj. Vajza ka për mjekim edhe vetëm pak ditë, por familja e gjendur në vështirësi ekonomike nuk mundet të përballoj koston e kësaj kure. Kjo është Amela 2 vjeçare, e cila vuan nga hiperkalcemia idiopatike infantile. Kura që ajo duhet të marrë çdo muaj kushton pothuajse 300 euro, për s'ka një dietë rigoroze të cilën duhet ta përdor. E vogla e familjes Iseni u diagnostikua me këtë sëmundje që kur ishte 6 muajshe, por Amela ka në dispozicion mjekim vetëm edhe për pak ditë. E familja, e cila është në kushte shumë të vështira ekonomike, nuk ka mundësi të përballojë më çmimin e këtij mjekimi. Për prindrit ky është një shqetësim me të cilin bashkëtojnë çdo çast. Unë nëherë për nëherë nuk disha se çka vajza. Pikë ujë vajkë Ipke qumsh të shoqe e qitke qumshtin, se nuk e kish me kraror, për e kishim me qumsh plion. A ne qumë të tofë në spital. Boni 4 dit, ma ke që bon se ma mirë jo. Për më tepër, kjo familje 4 antarëshe jeton në banes me qera, pasi që shtëpia e tyre ka mbetur e pa përfunduar. Krye familjare Iseni thot se ka 2 muaj që nuk e merr ndihmën sociale prej 2700 denarësh, por se nga ana tjetër harrojnë çdo gjë, kur u vjen në mendje gjendja e vajzës. Kjo situatë me Amelën e vogël ka ndikuar edhe në përkeqësimin psikik të bashkëshortit së Isenit. Kërkesa jeme kryesore të mapa një parkraje se çdo kush se ne merr këtë terapi jashtë. Kush që ka mund qajt, në lëshoj dhe një tollë, ndash me smet, si thonë, të dë bankës, ndash me telefonata, nëse kanë mund qajt vlaznit shqiptarë, pa marë parasi se kush farë kombi për këtë, një roman, se bëtë në fjallë për në fëmi të divjeqe. Për në rasti shpijës, të shpija unë problemi shta i ka me të izolot me bloka, drunat e në qere mindet, më sëndit vazhdoj e mrenda se që ka nevoj për të, për momenti në këtë qelë. Fundament, stubat e në ploqen altë. A ka probleme tjera, ka të në blokat, po ka drunat, po ka qere minde, po ku rima, dolap, ato janë shumë. A ma shumë, ma kezhe kam rrasin e vajzës, ma urgent e kam shtajnë, se terapinë nuk kam mund saj që amarë. Se kështë shke përësaj, kërë përësajti, unë do të përësajti për shemë mëllësot, në kretë dhe ditëve të më vajë përësia. Familja shpreson se drejtorët dhe shërbimet përkatëse të Ministrive Gjegjese do të shqyrtojnë rastin e tyre dhe po ashtu ngelin me shpresa tek njerëzit zemërgjër dhe bamirës që do t'u alehtësonin vuajtjen. Banorët e komunës Karposh, ashtu si fundjavën e kaluar, edhe këtë fundjavë bllokuan bulevardin në radhët partizane. Ata janë të revoltuar me ndryshimet e bëra të planit të detajuar urbanistik në komunë, me çrast kërkojnë dorëheqjen e kryetarit të kësaj komune, Stefçe Jakimovski. Gjendja po thellohet si pasojë prishjes së hapësirave të gjelbra për t'u lënë vend ndërtimeve.
Vjetra qytetarë në lagjën Karposh 4 në Shkup kishin dalë në protesta në lidhje me uzurpimin e hapësirave të gjelbra. Ata shprehen pa kënaqësim për planin urbanistik të kësaj komune që parashet ndërtime. Protestuesit që bllokuan bulevardin Aradhat Partizane theksuan se nuk do të heqin dorë nga protestat, derisa komuna të heqë dorë nga planet e saja. Opshtina Karposhet në najzagadini të opshtini. Komuna Karposh është njëra nga komunat me armë të ndotë, e tash ne i presim edhe 400 drum. Ajo ndotje do të shëndrohet në Vrasës për të gjithë banorët këtu. Pra Vrasës i rreth 1000 banorëve. Duhet të dyfishohen hapësirat e gjelbërta në Karposh, e jo të ndërtohen në to. Çdo hapësirë e gjelbërt e zënë dhe ndërtojmë banesat. Dhe kështu e gjithë Maqedonia do të vijë në Shkup. Unë këtu jam nga viti 64. Dhe kjo që bëhet tash, këtu asnjëherë nuk është bërë. Ne dëmtohemi dhe tokën kur e mbulon me asfalt nuk merr frym. Ashtu siç kemi ne nevojë për frym, ashtu edhe toka ka nevojë. S'kemi ajër. Përse është kaq i ndotur ajri? Nga komuna e Karposhit u përgjigjen nëpërmjet një komunikate ku akuzohet direkt LSDM për protestën. Komuna thot se derisa pjesa më e madhe qytetarëve i kanë dhënë besim komunës për të ndërtuar dhe për të modernizuar komunën, atyre që nuk kanë ide, por i mban dëshira për të ardhur në pushtet, ju mbetet vetëm të bëjnë obstruksione pas një ofertë kualitative ose ide për një jetë më të mirë për të gjithë qytetarët. Megjithatë, protestuesit paralajmërojnë se do t'i vazhdojnë protestat ndërsa u shpërndan në mënyrë të qetë. Rruga që lidh katër fshatra malor të Tetovës me rrugën kryesore është në gjendje të keqe. Banorët ndjehen të rrezikuar kur kalojnë këtë rrugë, sidomos tek ura në mes fshatit Shipkovic dhe Brodec, e cila ka krijuar një shtresë akulli. Nga sektori për komunikacion thonë se për shkak se vendi është në nënhije, është krijuar shtresa e akullit dhe është vështirë të pastrohet. Kjo është ura që pësoj gjatë vërshimeve të fundit në fshatin Shipkovic të Tetovës. Ajo ka formuar një shtresë të trash akulli, e cila po i preokupon banorët që kalojnë në këtë rrugë. Kjo është ura e cila lidh katër fshatra të malësisë të Tetovës me rrugën kryesore që të shpije në Tetovë. Siç po shihni, kjo urë ka formuar një shtresë akulli e cila po i rrezikon banorët të cilët kalojnë çdo ditë në këtë urë. Banorët tregojnë se organet kompetente nuk kanë marrë masa për pastrimin e rrugës, por me vetë iniciativë kanë pastruar atë aq sa kanë mundur. Përveç kësaj, ata thonë se ndjehen të rrezikuar sa herë që kalojnë atë. Siç e shihni vet, rruga është katastrofë, nuk normal të kërkosh asgjë. Kemi pastruar vet pak me duash, kemi shumë. Do me thonë prej fshatit Shpkojice për pjeta e bllokuar, kërkosh si intervenon kush zon. Ndodhen shpesh. Shumë njerëz i ankohen, ashtu ka probleme që rrshet vetë ura apo frigohen populli. Është rrezik për të kohën, po shtaj inshallah do punoj dikush të na i rregulloj se pa punu zbohet kjo. Nga ana tjetër, drejtori i sektorit për komunikacion të komunës së Tetovës, Hysein Demiri, për dallim nga banorët thotë se ata kanë intervenuar në atë rrugë. Sipas tij, për shkak se ura është nën hije, është shumë e vështirë që të pastrohet akulli i formuar dhe për këtë ai thotë se duhet intervenuar vetëm me krip error. Ai akull let nuk mund të pasrohet, se ajo pjesë është pjesë ku nuk e rok djeli, pra është një pjesë nën hije, kështu që aty veprojmë më tepër me hudhjen e zallit dhe kripës. Përveç urës, edhe rrugët që kaluam në për këto fshatra ishin të papastruara dhe në gjendje të keqe. Në për disa pjesë të rrugës, bora thuaj se pamundëson të kalimin me veturat të vogla, pasi që është vend malor, në këtë pjesë ka edhe rreshe më të shpeshta të borës, dhe për këtë arsye, banorët e katër fshatrave për rreth druan të mos mbesin të bllokuar nga ndonjë stuhi e mundshme. Gjatë fundjavave të dimrit preferohet të kalohet kohë e lirë në zonat malore. Kodra e diellit është njëra nga destinacionet më të preferuara të maleve të sharrit. Megjithse nuk ka rënë bore mjaftueshme për skijim, turistë shumë të vazhdojnë të vizitojnë këtë qendër e posaçërisht në zonës të shkollave. Kjo është njëra nga vizitoret e ralla e cila po skion në kodrën e diellit. Në munges të borës e mjaftueshme për skim, turistet e largët hezitojnë të vinë për të qëndruar më gjatë. Ky destinacion turistik është më i preferuar për fundjavë ku shtohet fluksi vizitorëve. Në mesin e tyre është edhe këngëtarja Jehona Shaqiri me djalin e saj Diellin. Përveç emrit të djalit që e lidh me këtë vend, ajo ka edhe një arsye më shumë për ta vizituar atë. Atëra arsye pse unë gjithmonë kohën e lirë preferoj
skimin, edhe pse kemi stinën shumë të limitume për me skiu. Neve që miremi me muzikë, kohën matë madhe e kalojmë në shumë tem edhe zhurmë. Edhe ju kisha rekomandu të gjithë kolegëve të mi që të miren sa ma shumë me sport. Vizitorët të shumë të ka dhe nga rajoni, veçanërisht në zënës të shkollave të cilët vinë në mënyrë të organizuar për ekskursione. Drejtori i gjimnazit Fajkonica nga Tirana e cilëson si të pazëvëndësuesh me kodrën e djelit. Kemi 10 vjetë që nuk e ndërrojmë kodrën e djelit me pikat e tjera turistike, për shkak se i gjejmë të gjitha komoditetet e nevojshme, jo vetëm për mësimin e skive, por edhe pashta shërbimet e tjera, hotelerit. Nga drejtoria kësaj qendre turistike, thuhet se i kanë vënë në dispozicion të gjitha kapacitetet në shërbim të vizitorëve. Megjithse teleferikët punojnë dhe shtigjet e skimit janë të mira, sipas drejtorit Bekim Selami, mungesa e dëborës ka bërë që të paksohen turistët. Si vjet edhe pse kushtet klimatike nuk kanë qenë aq në favorin tonë, megjithatë kërkesa e vizitorëve ka qenë e madhe. Kemi pas turist nga rrethi, domethënë nga Shqipëria dhe nga Kosova, edhe nga vendi. Po shpresojmë se do në të ardhmen do ndryshojnë kushtet klimatike, do kemi pak më tepër borë. Kjo është arsyeja që po kthehet edhe kjo familje andej prej nga kanë ardhur. Kryefamiljari Naim Bajrami ka parë se kushtet për skim nuk janë në nivelin e duhur, por do të vinë përsëri sepse janë vizitorë të rregullt. Kemi ardhur për pushime për një javë. Ne në fakt derisa e pam borën se ishte shumë niveli i ulët dhe nuk mjafton për skem. Ne për momentin vendosëm të shkojmë poshtë, shohim po u rregullu koha, prapë do vim. Kodra e diellit e gjendur vetëm 20 km nga Tetova është njëri nga atraksionet turistike më të vizituara të maleve të Sharrit. Aktualisht nuk ka dëbor të mjaftueshme, por mbetet njëri nga destinacionet më të favorshme për zhvillimin e turizmit malor në vend. Një familje e Shkupit ankohet për një dyshek që nuk e ka, por që duhet i paguaj 30% e shumës totale kompanisë me të cilën ka bërë marrëveshjen e shitblerjes. Kompania Premium Design thotë se nuk ka evidencë që konsumatori të ketë hequr dorë nga kontrata parësore dhe për rrjedhoj, sipas ligjit, ai duhet të paguaj shumën e parashikuar. Gligor Paçarovski, 80 vjeçar, ka probleme me kurizin, por përveç këtij problemi, ai ka një breng me një kompani, duke menduar se do të gjejë zgjidhje për shëndetin e tij, duke blerë një dyshek me magnet, ai kishte nënshkruar një kontratë me një kompani që shet dyshek, Jorgane Jastëk, dhe dysheku që nuk e provoi asnjëherë u bë mollëshere. Një ditë Paçarovski pas nënshkrimit të kontratës ishte penduar dhe kishte shkuar të ndërpres atë, sepse më e nevojshme kishte qenë sipas tij një pajisje që mbaj gjatë ditës. Megjithatë, pas 3 viteve, ati i kishte mbëritur një paralajmërim se duhet të paguaj 30% nga shuma e saj që shkrua në kontratë. E ktheva prapë, asgjë nuk më dhanë të nënshkruaj, asgjë, asnjë deklaratë. E tani pas 3 viteve, ja më thonë të paguaj 30% nga çmimi i përgjithshëm. Vajza e tij, Slavica, thotë se nuk do të paguajnë për një produkt që nuk ua kanë sjellë në shtëpi, ndërsa tregon se për 3 vjet nuk e kanë ditur se nuk u është ndërprerë kontrata, sepse sipas saj për 3 vite të kaluara nuk kanë marr asnjë farë njoftimi për vazhdimin e kontratës. Rroba u opshtini zemin, takë da... Mali fare nuk është marrë dhe kështu nuk e kemi ndërmend të paguajmë. Nuk kemi nevojë të paguajmë 10.000 denar, sepse asgjë nuk kemi marrë. Nuk e di çka kanë pritur aq vite. 3 vjet të mos na lajmërojnë dhe të na njoftojnë pse mali nuk e kemi marrë dhe të shkojmë ta tërheqim, çka të na marrin kur ne vetë se hoqëm dorë, sepse ne e dim nenin si të kthehet mali. Pas këtyre mos marrëveshjeve shitës klient, ekipi Televizion 21 i u drejtua kësaj kompanie për kace, për të mësuar rreth asaj se çfarë kishte ndodhur dhe përfaqësuesit e saj përmes një komunikate me shkrim njoftuan se janë bazuar në pikën 4 të kontratës ku thuhet se blerësi mundet që në afat prej 3 ditëve në nënshkrimin e marrëveshjes të tërhiqet nga kontrata, për çka duhet me shkresë së bashku me dërgesën e rekomanduar të njoftoj shitësin, por sipas tyre klienti nuk ka vepruar sipas rregullave.
Megjithatë, firma deklaron se kishte tentuar disa herë ta kontaktojnë Paçarovskin. Dhe tani, me që bëhet fjalë për 80 vjeçarin, pas insistimit të televizionit 21, ata deklaruan për televizionin 21 se e kanë liruar nga borxhi. Sot në klinikën universitare në Shkupu përurua një pajisje e re për kirurgjin spinale. Ministri i Shëndetësisë Nikola Todorov bëri të ditur se aparatura do të parandaloj lëndime eventuale gjatë operacioneve të shtyllos kurrizore. Në repartin i kirurgjisë të njohur si Toari Luc në klinikën universitare në Shkup, u përurua pajisje e re për monitoring neurologjik, me të cilë mundësohet parandalimi i lëndimeve eventuale gjatë operimit të shtyllos kurrizore. Si pas ministri Todorov, kjo është një mjet që është blerë për afro 25 milion denar. Pretkodno 31 milioni i sega ushte okullu. Fillimisht janë ndarë 30 milion denar, e më pas edhe rreth 14 milion denar të tjera. Pajisja është vënë në përdorim dhe shfrytëzohet nga ana ekipeve mjekësore që punojnë në klinikë. A gjithashtu theksoj se këtë vit klinikës ju shtua bugjeti me 50 milion denar, më shumë se vitin e kaluar. Recep Selmani, drejtori i klinikës e kirurgjisë, tha se numri i rasteve me probleme në shtyllën kurrizore është rritur për 121 pacient për vitin e kaluar, të cilët janë trajtuar në këtë klinikë. Sipas tij, këto janë operacionet të ndërlikuara që kryhen me ndihmën e kolegëve nga Slovenia dhe Turqia. Mblidhet Këshilli i Përgjithshëm i Bashkimit Demokratik për Integrim, Ahmeti, të respektohet marrëveshja e dyqeshorit. Javën e ardhshme do të bisedohet për mediat, të martën takimi Van Vojtjes me grupet e punës. Komplikacionet rreth një kontrate për një dyshek, 80 vjeçari, përse të paguaj, s'ka marrë malli. Akulli vështirëson transportin për banorët, rrugë të rrezikshme në fshatrat malore të Tetovës. Pas pak në emisionin 10 minuta i ftuar sekretari i Bashkimit Demokratik për Integrim Abdyllaq Ademi. Ju falenderojmë që përzgjodhët televizionin 21 të informoheni me ngjarjet më të fundit. Mirëmbrëmje.